Andaj nga puqen malet dhe bën njësh me fushën u përhap një zë rosash. Zëri pasoi thashë themet dhe u bë lajm. Lajmi u bë i mistershëm. Gjethja e fundit e drurit të lashtë ishte bërë ar i rallë. Por ishte vështirë ta gjej. Ishte vështirë. Dhe kështu përsëritje të odave e bën atë akoma më të mistershme. Madje u tha se ajo prodhonte arë, nëse atë e gjeje, e thaje, dhe e varje pas bishtit të një zogur të ngëtar. Dhe kështu për aq sa dëgjuan, nisën të vazhdojnë udhën e tyre, mjaft kurështar. Një ketrush, një patok, dhe një fluturak kishin dëgjuar të parët lajmin. Dhe kështu ata u nisën të parët në kërkim të asaj gjethëje. Ishin në rrugë të ndryshme, në kërkim të arit nga gjethja e mistershme. Udha ishte e gjatë, ishte aq e gjatë sa për një ketrush, një patok, dhe një fluturak ajo bëje e pafund. Do eshin kaluar male, lumenjë, ujra e kohëra të mistershme si vet ajo e gjethës e mistershme. Aq më shumë që gjethja kishte misterin e vetë. Gjatë natës së fundit të jetës së saj, në pemë kishte pasur stuhi. Errat frynë nga të katër anët. Lëmejnë të frynë e rrugët të bufati, dhe kështu, nuk diej me siguri fati asaj, fati asaj gjetheje të arë. Po diej një gjë, dhe ajo ishte e sigurt. Një ketrush, një patok, dhe një fluturak nuk jepeshin në kërkimin e saj të arë. Kërkimet vazhduan gjatë, ditë dhe natë. Dhe lajmi dukej se po venite, kishin humbur shpresën. Gjethja artë, ajo gjethja e fundit që do t'i bënte të lumtur të gjithë, nuk po gjendej asgjë kundër. Kaq ishte dhe të gjithë gati po humbisnin shpresën. Kur një ditë, patoku t'i u shfaq një ëndër. Dhe në ëndër i doli një kërmir. U zgjua dhe thiri sa të mund. Kërmidhi, ah, ai kërmidhi e ka gjetur gjethen e arkë. Më kotë, nuk e mban në i gjitha të arkë, gjithë një me vetë. Po kur e dëgjuan të tjerët, andej nga puqen bashk malet dhe bën njësh me fushën, zëri patoku të bë umor. Umori ti jeton edhe sot e kësaj dite atyre andë, ku endë besojnë tek gjethja e arkë.